Halt! Knalle fertig, komm! Wie glaubst du? Pse machen gut die Mutter Niken? Per Cefa? A per Cefa? Ta, ta, se të myti, kej! Se për red, Jonim, ha? Po, që ma kanë gutë shoqën e klasës dë Nikës! Po i kuna kete, bre? I Azimit! Që dhe klasë përshkon? Të pestën! Pestën? Po qysh dhe edhe vjetë më thejnë, pestën përshkon? Po edhe vjetë edhe par vjetë pestën! Po qysh ashtu pon 3 vjetë me një klasë? Po, që ashtu pon se përshkojt pestën që 3 vjetë përshkak mi përforcu landë, më kun maj mirë në landë. Hajtë, bërë, hajtë, bërë.